Përvec spitalit u shtarak, djetra persona mëson se kanë marrë mjekim në qëndrën spitalore universitare në Tereza, të cilët janë registruar pas incidenteve që ndodhe në protestën e 21 janarit. 26 persona nga të cilët 8 policë kanë marrë mjekim nga kjo spital gjatorëve të demonstratës të djeshme dhe pas saj. Mjekët kanë bërë të ditur se persona që janë dërguar në urgjensën e spitalit civil janë plagosur me mjetët të forta dhe se pasi kanë marrë ndimën e duar mjekësore, janë larguar nga spitali. Ndërko vetëm një i dëmtuar rënd në demonstrat kanë bërritur në spitalin civil, që si pas mjekëve personi ishte qëlluar me armëzjari, i cili gjithashtu kishtë njërin nga parakrat me fraktur. Kjo i fundit i është në nështruar ndërhyrës kirurgikale dhe se është jashtë të rezikut për jetën.